Pas grabitjes së miliona eurove, zbulohet një skandal tjetër në aeroportin e Rinasit. Nëse ju beson valigje në aeroportin e Rinasit, punojnësve të ngarkim shkarkimit, atëherë ka shumë arsye përse mund të jesh me zemër të ngrirë gjatë gjithë udhëtimit. Sipas një dokumenti të publikuar së fundmi, policia u kërkon kompanive ajrore që të rrisin sigurinë për procesin e transportit të valigjeve. Kjo jo pa arsye, por sepse shumë udhëtarë kanë denoncuar skandalin e vjedhjes së valigjeve në aeroportin e Rinasit. Në raport kërkohet që të monitorohen kamerat dhe të bëhet e mundur futja e valigjeve në kontener, për të shmangur kontaktin me punonjësit e ngarkim shkarkimit të cilët janë të Tijas, kompania kineze e sigurisë. Shpesh qytetarët mësohet se kanë denoncuar se janë vjedhur sende të ndryshme në bagazhe, nga tabletat, celularët apo sendet me vlerë. Ndërsa kërkesa e policisë është bërë në korrik të 2018-s, ende nuk është dhënë një përgjigje nga kompania e sigurisë aeroportit.